Mikesha të faqes ju përshëndes. Brenda këtij furnizimi ne gjithashtu kemi sjell badi të Aziz Bebe, të cilat shquhen për cilësinë e pambukut 100%, një material shumë shumë i mirë edhe i dashur me lëkurën e bebit që nuk shkakton alergji, shoqërohet me kopsa tek pjesa e qafës që mund ta zbërtheni për ta veshur lehtësisht, dhe ajo çfarë është më e mira te këto badi përveç çmimit që do të jetë Super. Këto kanë masa duke filluar nga 03-shi deri në 3 vjeç. 03, 3, 6, 6, 9, 9, 12 e pastaj ka të ndara 12, 18, 24 dhe 36 muaj, 3 vjeç. Për masat e vogla që janë nga 03 edhe deri në 9, 12 muaj janë të gjitha këto kolore që kemi këtu. Ne kemi menduar që të bëjmë një ofertë për juve dhe i kemi nxjerr 4000 lekë copa për dikë që do të marrë vetëm një copë dhe kemi vendosur që 3 copë t'i nxjerrim në vlerën 10000 lekë dhe 5 copë në vlerën 15000 lekë. Madje, mund t'ju bëjmë dhe një favor që t'i këmbeni masat, pra të merrni masa të ndryshme brenda të njëjtës porosi. Këto janë të gjitha ngjyrat për masat e mëdha, të cilat fillojnë nga 12 deri në masën 3 vjeç. 12 muaj deri në 3 vjeç. Këto janë të gjitha ngjyrat, shumëllojshmëri koloresh. Këto janë me mëngë të gjata. Do t'ju tregoj në videon pasardhëse edhe badit me mëngë të shkurtra.